unë pak para se me një emision e shfrytëzova rastin edhe merr një mesazh të cilin i thash edhe me ma printu. Okej. Që s'beson, e kom qëtu, që qëta ta shko me ta lezu se shkronjat e vogla. Kom okay. i lezu. Dikush pi stafit, as dikush ka shkru. E kupton ti rrugës. Okej. Okay. E kemi këtu muzikantin më të mirë në Shqiptari, pianistin, pa i thonë heq, a i janis. Është shumë i këfil, do i meqëm është. Pa i thonën e heq. A ka lujtë edhe i kazino? Të dua më shumë se jetën Dafinë. Dafina ime dashur. Pipina nënit. Për të përshkruar dashurin dhe gjithë shka ndje nëna për ty, e di ku të filloj, por s'di ku të nalëm. Këto fjallë jenë zemrës se nëna për qikë përshkruar. Shpirti i mamit Pipina. Me ty, ylli im, e dashura e zemrës time dhe shpirtit tim, u bëra më e fortë se që besoja. Se që shpresoja, më dhe forcë dhe le të bindet se cili prind që fëmijut jep një dashuri, jep një këshilla, dashni gjithnjë jep një. Mos ju ahumbisni vetbesimin. Mos ja mohoni sa të bukur e të mirë janë. Por bukuria pa dituri e mirësi zbehet. Le të bëhen krenarmet e arriturat e jo çfarë tregon pasqyra. Ti ke ende për të dhënë. E di sa shumë. E di që din dhe mundesh. Dashuri vendosmëri për gjërat mira, djeqet mirat, s'kan kufi, Pipina. E ke merituar dhe ndihem gati e plotësuar. Ti e di çfarë. Kam një porosi si të gjyshit o zemra ime. E ke mbajtur deri tani dhe mbaje besën që ja ke dhënë gjyshit. Duaj e vetën, e vendin tonë, Dardaninë e Shqipërinë, me të dhe gjithë Shqiptarinë, brenda dhe jashtë atë vellë. Mos u merr me shkrimet e çdo kujt, kemi të nivelit të ulët, mesëm dhe të lartë, qend lehin, karvani ecën, pa qoratën e nënës. Shëndrit, dashuri pa kufi, si nëna për fëmijë. Suksese në çdo cep tjetës Pipina nënit. I uroj suksese gjithë rinisë shqiptare, u bëfshim shembulli më i mirë në botë, i mirësisë, dashurisë, ardhe dashurisë, shkollimeve të larta, sa më shumë artistë, sportistë dhe kultura shqiptare të jetë ambasadori më i mirë në botë. Kështu zemra më thotë. Faleminderit Oksigjen, faleminderit Bresindina për promovime të ndryshme, programe të gjitha ngjyrave, besoj që janë të paktë ata që nuk ju përcjellin. Ju përshëndes nga zemra të gjithëve, Zoti e bekoft Shqiptarinë, nani i Pipinës.